vakanca e shpallur në datën 12/2/2018, pra vakanca plot, e shpallur nga Kuvendi i Shqipërisë, me vendimin numër 130 datë 21/9/2019, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ka bërë listimin e kandidatëve si më poshtë: Arta Vorpsi, Elsa Toska dhe Besnik Muçi. Për kandidatin Besnik Muçi, që tashmë gja është antari gjukatës kushtetuse i dekretuar nga Presidenti i Republikës, raportit që ne do të votojmë tani dhe që do t'ja dërgojmë seancës plenare, do t'i bashkangjitet edhe dekreti Presidentit. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, me vendimin numër 134, datë 21/9/2019, ka përcjellë Kuvendit të Shqipërisë tre kandidatë si pas kësaj renditje: Arta Vorpsi, Fiona Papajorgji dhe Elsa Toska. Kush është dakord me raportin mbi vlerësimin e kandidaturave? Pro, kundër, një, asnjë abstenim. Miratohet raporti mbi vlerësimin e kandidaturave për antar të gjykatës kushtetuese, vakanse plot e shpallur nga Kuvendi i Shqipërisë në datë 4/3/2019, sipas vendimit numër 134 datë 21/9/2019 të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi.